15 janar 1999. Në Kosovën që ishte në zjarrin e luftës, po mbretëronte një dimër i acartë. Forcat kriminale serbe të cilat në krye kishin Slobodan Miloševićin, kishin kryer qindra krime, 10 masakra, e shkaktuar mijëra viktima. Kjo nuk ju mjaftonte. Në orën 6 mëngjesit këto forca kriminale do të nesnin një operacion shtetëror të Jugosllavisë asaj kohe, që do të shndrojnë në krimin për cilën do të dëgjonte gjithë bota. Do shndrojnë në krimin që do të dëgjonte edhe ndërgjegjën e botës. Më lejoni të shpjegoj se çfarë ndodhi atë ditë. Bëhet fjalë për fshatin Rçak në komunën e Shtimës. Gjatë natës, forcat serbe kishin rrethuar fshatin. A theshjet mëngjesit e prishën granatimet të egra që këto forca kriminale e filluan. Granatimet po vinin nga disa pozicione. Ato nisën nga vendi që banorët lokal e njohin si pishat për të vazhduar nga pozicione tjera që vendasit i njohin si gështënjat e guri shpum. Kur ngopen granatime, nisën operacionin toksor. Me mjetet të blinduara hyn brenda në fshat e aty nisi edhe të merri vërtet. Para se të shpjegoj me detaje se si e çfarë kryen kriminalet serba ditë, e kam më patjetër të bëj me dije një gjë shumë, ama shumë të rëndësishme. Ky krim ishte një krim shtetëror i Jugosllavisë asaj kohe, trashëgimtare së cilës është Serbia e sotme. Argumentet mbi këtë gjë i ka ndërtuar Prokuria Speciale e Kosovës. 27 vjet pas krimit, prokuroria ka ngrit një akt akuz kundër 21 personave të cilët i ka identifikuar si pjesëmarrës në këtë krim makabër. Por fakti se është zbuluar se edhe ku ishin të angazhuar tregon se ky ishte një krim i planifikuar dhe ekzekutuar nga shteti Jugoslav, nga shteti serb. Më lejoni të sjell para jush cilat organe shtetërore të Jugosllavisë ishin të përfshira drejt për drejt në këtë masakër. Organet e sigurisë të përfshira në masakrën e Rçakut. Ushtria e Jugosllavisë, e Jugosllavisë, Brigada 243 e mekanizuar armatës së tretë Korpusi Prishtinës, Ministria e Punëve të Brendshme MUP, njësitë të veçanta policisë të njohur si PJP, Posebne Jednice Policie, njësitë speciale antiterroriste të njohura si SAI, Specijalna antiterroristička jedinica, njësitë e divizionit për siguri shtetërore të njohura si RDB, Rezor Državne bezbednosti, njësitë e divizionit për siguri publike të njohura si RJB, Rezor Javne bezbednosti, njësit rezerv. Pra këto 7 njësi, 7 organet të sigurisë ishin të përfshira në masakrën e Rçakut. Këto organe janë pjesë e strukturës së Jugosllavisë, trashëgimtare e cilës është Serbia. Ja pra. Këto janë organet e sigurisë së Jugosllavisë, të cilët e ekzekutuan operacionin Rçak. Dhe e kryen atë që nisin një nga masakrat më të brashta e më horroriale të kryera nga serbët gjatë luftës. Tash është koha të shpjegoj se çfarë krime shkryen operatorët e këtyre organeve dhe sigurisë serbe. Të gjitha dhënat që i prezantoj këtu, burime kanë akt akuzën e Prokurisë Speciale, të cilën televizioni Dugajgjini e posedon. Pra kur Komësoria hyri në fshat, nisi edhe të shkaktoj viktimat e para. Vrasja e parë është një prej më makabrave që nje historia.